Është mbajtur sot në ambientet e sallës Odeonit Nikolin Gjoja në Palatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu një aktivitet nga parashkollorët e Kopështit Methasa, dedikuar tërësisht figurës së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Fëmijët sollën për të pranishmit nëpërmjet këngëve, valleve, si edhe poezive të ndryshme, figura të lartësuara të historisë shqiptare. Me mjaft mjeshtëri dhe për kujdesje rreth 60 fëmijë të grup moshave të ndryshme interpretuan një sër rolesh. Mirë ta du shkota po shash. Po un po të rrufaj kundër turqëve. Çlogu, se e ti të tash. Atë në bekimin tim, birë, se populli po të pret. Ardiana Gura, drejtoresha e Kopështit Methasa, shprehet se ky aktivitet ka për qëllim që të njohë të vegjëlit me figurat e shquara historike të popullit shqiptar. Ky është një aktivitet që zhvillohet në kuadër të shpalljes së vitit 2018, vitit Skënderbeut. Janë të përfshirë grupet parashkollore, janë gati 60 fëmijë. Kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë me prindrit, një mbështetje shumë të madhe nga bashkia, nga pallati i kulturës dhe arritëm të realizojmë një aktivitet të tillë. Shpresoj që ngelen të kënaqur prindrit, fëmijët, po se po, kjo është qëllimi jon. Përveç kësaj, kjo aktivitet ka për masa të mëdha së pari, ka vlera njohse për fëmijët. Fëmijët njohin historinë e popullit të tyre, figura të shquara, Skënderbeu, Tanushi, Mamica, Vojsava, të cilat i interpretuan vetë. Arritën të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, të nxjerrin një produkt dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Kanë një zhvillim gjuhësor shumë të madh, që është dhe një ndër objektivat tan, zhvillimi gjuhësor i fëmijëve dhe ne jemi të kënaqur. Figura e Gjergj Kastriot Skënderbeut mbetet simboli ynë kombëtar, prandaj duhet të njihet nga të gjithë brezat.